Dhe kombinuar dueli në Sezai Suroi, Walter Menier me këto pasim për Dardan Berishën dhe jakin. Arti Hajdari, Bukur Levizi dhe Ari. Dardan Berisha me kap. Të pranon të atë pasim e gjatë. Suri në anën tjetër, Bukur ve. Walton. Jash zakon. Fajtarëve që të lirohë van. Pasimi për para në thëllësi për Miles. E arrin topin dhe Bukur. Saktisht e Arti Hajdari për Divine Miles. Arti Hajdari. Walton për Dendin. Dueli fort. I time e Gjosh. Tartuese e PS. Kuzenila e Gjosh. Akoma janë papik. Van për Van. Pesh Kovaci. Dende Bukur për Walton. Zanela i për Divine Miles. Elën, ja, tjetë. Nisët shpejtë të vanë. Shënë Talia Ferro, pozitë. Vanë. I saktës. Vanë, i lirë tërësisht i papenguar. Qëllën. Në peja të ndrua shikus. Arti Hajdari, i lirë tërësisht. Provan dhe arinë qënë. Shushi. Kërë nga Zenela, i dërinë e pasër. Misët Miles. Divine Miles, dërë në fërë. Dende. Nuk shënon, mirë po është. Dende. Walters. 45-28. Walton. Provan dhe arinë që. E lartë e Pontes. Tërimi tani, Talia Ferro, 3, 48-30, Dardan Berisha, për 2 pikë gjuar me top. Shë Martin Eleq, vjela top, pasimi për Dende, me gullit. Vjela nga Dende, Dardan Berisha, shkon deri në fërë, shushit, Volton, Rinqel, Tranis. Sakt për Von, Miles për Arti Hajdarin, kombinimet të shpejta. Rish. Konë që të shkoj diri në fond, kërcena tje, fillimisht. Diri në plus 20. Von për Von, nga distancë. 16 pik nga Von, Walters për Von dhe ja. Trikve e milojnë nga Walton, Dardan Berisha, Denton dhe Manafon. Top e merë Walton. Simi për Dendi! Sërish misët Walton. Shkon Dendi, fash far, blokon dhe Josh Martin. Aksoni shpej në anën tjetër, Talia Ferro, provon për trapi. Shqip për Walters. Dardan Berisha, pozitë e ti e preferua. Atërt e Dardanit. Anën tjetër, divë. Që t'i shpenzojtë, gjitha sekundat, Martin provon për 3 dhe shënon që... E pastër, Dardan Berisha për Brandon Walters. Zite vështirë, mirë po s'ka problem. Pasimi në thësi për Walters, shënit. Walton, shkon dherën e fanë, Boku, mjejtë si Arti. Walton, Dardan, Berisha, i lirë të Divine Miles. Tentimi ti për 3 dhe qëllon Miles. PS, nise Dardan, Berisha, pasimi për Walters. I që obur nga pejanët, nise Divine Miles, dërën e fond, shkon dhe... Walton, tentimi ti për 2 pikë dhe qëllon për... Berisha për 3 pikë. Dardan Berisha vendos për dëpërtim kësaj rave, i pasak, por! Rëp! Dardan Berishën, edhe njeri së... Hajdari për Miles, duhet të quaj Divine Miles!